drejtorët të ne ka ndryshuar sa herë që ka ardhur në fuqi Zoti Berisha. Janë hequr pa mbushur mandatin, se janë me mandat drejtorët. Është caktuar, është emëruar drejtori i ri. Të gjithë drejtorët të instituteve janë caktuar në kohën e Zotit në 92-shin, më fal, në 2005-ën gjithashtu e njëjta gjë, janë hequr në mënyrë masive të gjithë drejtorët e institucioneve. Edhe në universitet, madje. Dhe pastaj, masi këta bëjnë 4 vjeçin, drejtorët e mëruar, masi krijojnë infrastrukturën e tyre, do me thënë marri në punë, heqin nga puna, bëjnë reformën, e këtonë se kemi qënë dhe neve, si të thuash, i kemi plagët në trup me këto reformët dhe berishane. Masi krijojnë një, se aq janë institutet, tani janë me 20 vetë, me 25, me 30 vetë, mas i krijon një shumic aty, mas 4 vjetësh bën zgjedhje demokratike, se tani pretendojnë që ne kemi qenë, ç'a demokracie kur ti e ke ndryshuar faqen, ke bërë një politik personeli, krejt politike, do më thënë zgjedhje politike. Me pak fjalë, këta njerëz janë përfaqësues të Liberishës. Mund ta themi? Unë do të them që këta kanë qenë të egër. Këta vinin me egërsin edhe me sigurin e çlirimtarit. Do më thënë, si që erdhen politik, këshu edhe në shkencë. Dhe kam bërë si që kanë bër. Dashur. Kam bërë si që kanë dashur. Po, se tani ankohen, për shumë kam dëgjuar në këto debatet që bëhet, disa nga që i trëmben kësaj ribashkimit, të themi, të instituteve. I trëmben Gjinushit, se kam kuptuar, apo akademisë? E përdorin profesor Gjinushin, e për me që ka qënë është marrë me politik, me që aji nuk është albanolog, po akademia nuk ka qënë vetëm albanologike në kohën e Alex Butës. Kishte edhe institutet fizikës, bërthamore, institutet geografisë, e të tjera, shkendat të biologjisë, kishte 7-8 institute që ishin merreshin me shkencat e sakta, matematike e kështu me radhë. Kështu që profesor Gjinushit nuk e çituan kuptimin që është ndër të rallët që është doktoruar në Francë në kohët e vjetra. Kështu që po kuptoj, po mos ndoshta brezat kërkojnë një lloj, është si përplasje brezash apo jo? Kjo e brezave, pasaj se pyetja është ngacmon diçka tjetër tani, se këto debatet ka dhe një, po ta shohësh me vëmendje, janë catëri që godasin, si thua, të vjetrit. Tash dhe ka marrë dhe format e një përplasje brezash.